Ndëruar pistar të forcave speciale të policisë shtetit dhe të ndëruar pjesëtar të forcës më të re speciale të policisë OFL-s, operacionit forca e ligjit. Zotë drejtori i përgjithshëm, zotë drejtues i SPAK-ut, zotërin drejtues të agjencive të tjera legjizbatuese, pastrimit parave, agjencisë për administrimin e asedeve të konfiskuara kriminale. Sot është një moment me rëndësi të veçantë në historinë e përballjes së policisë së shtetit me krimin dhe jam i bindur që është një pikë me një rëndësi të atill që do të shënoj një nivel të ri jo vetëm të përballjes me krimin, por edhe të autoritetit dhe të respektit të publikut për policinë e shtetit dhe për vetë shtetin. Një kohë ekstreme kërkon masa ekstreme, thot një shprehje që daton qysh në kohën e Greqisë lashtë, dhe cilën besoi se është vendi për ta përsëritur, duke pasur parasysh pikërisht këtë moment, këtë kohë, kur jemi bërë gati për një përballje ekstreme me krimin organizuar dhe kur është ekstreme koha për t'i dhënë një përgjigje dërmuese, jo vetëm krimin organizuar, por dhe të gjithë atyre që ushqejnë mosbesimin tek mundësit, tek vullneti dhe dhe angazhimi ynë për të luftuar deri në fund me krimin organizuar. Patjetër që mund thuhen plot gjëra në një analizë të gjatë dhe shteruese për policinë e shtetit dhe për të gjithë përpjekjen tonë të këtyre viteve të fundit për të ngritur shtetin në një nivel tjetër dhe natyrisht për të vendosur të drejtën në vendin e vetë. Por, ajo që pas një diskutim nuk mund mohohet, është se sot policia e shtetit është si asnjëherë më parë e angazhuar dhe si asnjëherë më parë e gatshme të flasë me gjuhën e rezultateve, të fakteve dhe të shifrave konkrete që e bëjnë absolutisht pa mundur krahasimin me të shkuar. Ndërkohë që pas një diskutim, ne jemi të vetëdijshëm se e ardhmja dhe Shqipëria që duam për fëmijët tanë është shumë më e mirë se sa e sotmja dhe Shqipëria që kemi sot. Dhe për këtë jemi këtu të gjithë bashku dhe nëse mund të kritikohemi për shumë çka, nuk mund të kritikohemi kurrë për mungesën e kurajës për të ndërmarrë reforma që jo nuk u ndërmorën, por nuk u imagjinuan për vite e dekada të tëra, dhe për mungesën e vullnetit për t'i çuar përpara të gjitha punët në një terren jashtëzakonisht të vështirë. Sot ne jemi këtu të gjithë bashku për të përshëndetur njësinë më të re operacionale të policisë shtetit, OFL-n, dhe për të nxitur e njëkohësisht uruar që të ketë sukses në një mision
që ka një rëndësi të jashtëzakonshme për vendin tonë dhe për shoqërinë tonë dhe që fillon nesër. Nesër, do me thënë, nesër ditën e hënë, jo nesër në të ardhme. Tani më, ne kemi në dispozicion një instrument jashtëzakonisht të fort në duart e shtetit, në duart e policisë shtetit dhe në duart e OFL-s. Ligjin special për marrjen e të gjitha masave të nevojshme pasurore ndaj të gjitha tyre që në 30 vjet janë dënuar apo janë akuzuar për krim të organizuar, terrorizëm, krime të rënda dhe sot ndryshe nga më parë ne kemi një garanci më shumë. Spaku. Spaku tani më është formuar dhe kjo është sprova e parë për vetë Spakun, por nga anë tjetër duke pasur një besim absolut tek ata që janë bërthama e këtij institucioni të sapo lindur, por të përgatitur për një kohë gjatë përmes një procesi shumë serioz si që ishte procesi vettingut, kam shumë besim se jemi në kohën e durë dhe në vendin e durë dhe kemi forcat e dura për të bërë një ndryshim historik në marrëdhëniet e krimit me hapësirën e vendit tonë. Drejtori i përgjithshëm në fjalën e tij tha një shprehje që do doja ta përsërisja për ta ngulitur në mendjen e të gjithë djemve dhe vajzave që do të përfshihen drejt për drejt në të operacion. Duhet t'ja u bëjmë të parehatshëm atë dheun atyre që janë subjektet e këtij ligji special. Atë dheu për ta nuk mund t'jetë sheshi për të bërë për shesh, nuk mund t'jetë rruga për të ekspozuar mjetet e tyre luksoze motorike, nuk mund t'jetë sheshi ndërtimit për vilat dhe bizneset e tyre që nuk burojnë nga puna, po burojnë edhe nga gjaku i komisarëve dhe i policëve të vrarë në këto 30 vjetë, nuk mund t'jetë platforma e ekspozimit muskujve në klubet dhe në hapësirat e tjera publike, ku të rinjt, familjet, mbliden me drejtën e tyre për të kaluar orë së bashku pas pune, por duhet jetë ferri tyre. Ju e dini shumë mirë, shumë më mirë se unë, e dinë shumë mirë të gjithë pjesëtarët e RNE-s që në gjithë këto vite dhe dekada kanë vënë jetën e tyre në dispozicion të kauzës së shtetit dhe janë përballur sy me kriminalet më të rrezikshëm. E dinë forcat e ndërryes shpejt, e dinë forcat shqiponja që në shumë raste u zhdashur të gjenden përballë xhamit të makinave të stërblinduara të personave që në fakt nuk meritojnë të ecin as mbi një gomar, jo të hypin mbi makina të stërblinduara, sepse fyjen edhe gomarin kur hypin sipër. E din edhe të gjithë drejtuesit
e policisë së shtetit, se sa herë, se sa shumë herë, subjektet këtij ligji sot janë hetuar dje, janë ndaluar dje, janë arrestuar dje, janë çuar dje për para gjykatave, dhe i kanë nxjerrë gjuhën të gjithë sakrificave dhe të gjithë besimit tuaj në shtet, duke dalë përsëri të lirë, pa ju hyrë gjë më këmbë. Po edhe këta sot janë subjektet ligjit. Jo vetëm ata që janë dënuar, po dhe ata që janë akuzuar. Për këto krime që parashikon ligji, nga nesër do duhet të paraqisin provat e burimit pasurisë tyre. E dini të gjithë ju shumë mirë, sepse jam i bindur që ka qenë fyese dhe ka qenë lënduese për ju që jeni marrë vetë, drejt për drejt në të betejë, kur keni marrë lajmin se edhe ato asete, ato pak asete në fakt, që janë sekuestruar, krahasuar me volumin e arsyeshëm të aseteve të krimit organizuar, rëndom u janë kthyer autorëve pas një periudhe kohe në sirtaret e gjykatave të korruptuara. Dhe autorët, me mjetet të tyre motorike të rikthyera apo nga lartësia e katëve të vilave të tyre, ju kanë përqeshur ju që dili nga shtëpia në mëngjes dhe jo rallëherë gjatë vitit e përqafoni babain, nënën, bashortën, bashortin, apo fëmijët, sikur të ishte hera e fundit, sepse shkoni në operacione të ati nivelit rrezikut për jetën, ku asnjëherë fundi nuk dihet. Edhe pse fatmirësisht fal kapacitetet tuaja, fal forcës, kurajos dhe aftësisë suaj, në të shumtën e herëve ja dilni ju, nuk ja dalin ata. Por ktheheni pa kokën pas dhe kujtoni miqtë tuaj, shokët tuaj që i keni pasur në rresht bashkë me ju, dhe që sot nuk janë më jo në rresht, po si janë më me ne. Ata nuk janë më me ne për arsye të këtyre që sot gëzojnë pasuri të bëra deri edhe me gjakun e shokëve tuaj. Dhe mua më vjen shumë mirë që ne arritëm, jo kollaj, nga njëra anë që të hapim një proces historik transformimi shumë të thellë të sistemit drejtësisë, i cili vazhdon, dhe nga ana tjetër që sot ju japim ju në dorë një instrument siç është ligji special për të bërë atë që jam i bindur e keni dëshiruar ta bëni më parë, dhe mbas edhe keni menduar që s'do mund ta bëni dot kurr. Pse? Për shkak pikërisht politikës. Më vjen shumë mirë po ashtu që ndërkohë që na duhet gjithë bashkë, juve të parëve, juve të parëve, po dhe ne të tjerëve, po dhe të gjithë shoqërisë, të vuajmë fyrjet dhe lëndimet nga vendimet e gjykatësve, siç ishte rasti më i fundit, një gjykatëse pa tru, pa sy, pa vesh, pa zemër,
po vetëm me xhep, që kanë sjellë lirime monstrash. Ndërkohë që sot jemi shumë të vetëdijshëm se do duhet të vuajmë akoma, pasi janë akoma në radhë gjykatës dhe prokurorë që e dinë shumë mirë që nuk kanë për të kaluar kur vettingun dhe jetojnë nën tokën e zezë si të ishte dita e fundit e pazarit madh gjë zgjallë me modon kapçat kapësh. Edhe për ta, kjo paket ka një ilaç. Edhe ata, dhe këtë e o them juve këtu, dhe këtë duhet atë gjënë gjithë, do përgjigjen në mos sot nesë. Sepse një soj si sot, erdi koha të përgjigjen, të gjithë fortët dhe të paprekshmit në thonjza të këti vëndi, për të gjitha pasurit e tyre, shpi, biznese, toka, makina, do të vide për ata. Vettingu nuk është gjykat, vettingu nuk është asë prokurori, vettingu nuk ka për detyr të ndëshkoj ata cilët kanë vënë pasuri maramëndëse duke e përdorur çekiçin e drejtësisë për të thyer kafkën e drejtësisë, por është vetëm faza kur ndahet, e njohim me të thatin, faza kur ata cilët nuk justifikojnë dot pasuritë e tyre largohen nga sistemi, dhe ndërkohë ata cilët dalin të pastër, si që janë të gjithë antarët e sotën të spakut, futen në sistem, dhe si që ndodhë me këtë operacion, nga nesër janë sistemi i ri që bashkë me operacionin forca e ligjit dhe bashkë me të gjithë policinë e shtetit, do të kërkojnë subjekteve të ligjit të provojnë ata burimin e pasurisë tyre. Jo më të stërmundohet gjithë policia bashkë me prokurorinë për të gjetur prova dhe për të provuar për para gjykatësish që në të shumë të në herët janë kriminel, nuk janë gjykatës. Dhe në shumë të herët duhet ishin bashkë me subjektet e këti ligji dhe nuk duhet ishin atje për t'i thënë policisë e për t'i thënë prokurorisë hikë se kemi një dosje, se nga burojnë pasurit, fare. Nga nesër, një letër, dhe të drejtohet këtyre subjekteve dhe të kërkohet brenda 48 orësh të plotësojnë kërkesat e formularit për burimin e pasurisë tyre. Dhe pastaj, formularit do shkojë te spaku. Dhe nga spaku do të shkojnë gjykatë. Dhe ata do duhet vinë për para gjukacit dhe do duhet të tregojnë se sa fort kanë punuar tokën, se sa shumë ullinj e portokale kanë mbledhur, se sa shumë vite kanë bërë roje natën në objekte, se sa shumë janë lodhur dhe janë sërmunduar në fasoneri, se sa shumë kanë kursyer nga puna e tyre e stërndershme brënda apo jashtë vendit, nëse duan t'i mbajnë ato pasuri që ka. Për ndryshe, gjithçka që ata kanë sot, nesër do t'jetë pronë e shtetit dhe në radhë parë e policisë shtetit. Gjithçka.
Dhe kjo nuk do të vazhdoj në atësin ato proceset fantastike gjysore që na kanë bërë gazin e botës gjatë gjithë këtyre dekadave, ku në fund fare persona me dënim të përjetshëm dalin për të punuar në komunitet. Por kjo ka afate. 20 tetor formulari, deri në 15 ditë spaku, deri në 15 ditë gjykata, dhe pastaj lam të mirë prona e juaj. Jo prona ime, se s'është prona ime për ta, është prona e të gjithëve që gëzojnë ata. Dhe me pasuritë e tyre, ne do të rrisim në radhë parë rrogat tuaja. Pasuritë e tyre do të shërbejnë si burim për të shpërblyer punën tuaj në radhë parë. Me pasuritë e tyre, ne do të rrisim mbështetjen për fëmijët e policëve të vrarë. Me pasuritë e tyre, ne do të mbështesim më tutje Akademinë e Sigurisë, nga ku dalin gjeneratat e reja të policisë shtetit. Dhe natyrisht me mjetet e tyre motorike, ne do të shtojmë kapacitetet motorike policisë shtetit. Paketa anti-KÇK parashikon jo vetëm kaq, por parashikon bllokimin e lëvizjes për shtetin. Parashikon kufizimin e lëvizjes së këtyre subjekteve jashtë njësisë së tyre administrative. Jo të nisen me autokolona makinash luksoze nga anë e anës edhe të shkojnë të nxjerrin pushk në plazhet e Himarës e Dërmiut, mu në mes të sezonit, aty ku mblidhe me mira të rinj e me mira turist. Paketa parashikon mos pjesëmarrjen me liq të tyre dhe të familjarëve të tyre në tendera apo në çdo lloj aktiviteti ku ka 100 darg nga taksat e qytetarëve. Paketa parashikon heqjen e të gjitha licencave që ata disponojnë. Ju e dini shumë mirë. Dhe unë besoj që kush e di sa herë jeni ndjerë të fyer edhe kush e di sa herë me veten tuaj dhe me plot drejtë mund të keni pasur nevojë të shfryni edhe kundër vetë shtetit, kur i keni parë këta që kanë roje, këta ruaj me polici private, këta nuk do gëzojnë më asnjë licencë nga licencat që kanë në dispozicion. Këta kanë mjetë ndërlidhje, radio, këta kanë mjetë ndriçimi posaçme, këta kanë sisteme videosh, e survejimesh. Nuk do t'i gëzojnë. Ose du të provojnë që të gjitha këto i kanë blerë duke shitur patate dhe duke shitur domate dhe zarzavate apo rrobat përdorura dhe gabi. Po na e provuan këto, t'i gëzojnë. Dhe e fundit që kam dhe është për gjykatësit dhe prokurorët e korruptuar, për ata cilët e godasin policinë e shtetit, godasin shtetin, godasin se cilin për atyre që marrin pjesë në operacionet e kapjes këtyre monstrave, jo me plumba, po më kej se plumbi. Me çekiçin e drejtësisë. Dhe e godasin jo për ballë, po mbas shpine. Që për çdo rast kur ne shteti
do të konstatojmë vendime si ato që kemi parë në vijim. Paketa kërkon brenda 3 ditësh pezullimin e tyre nga detyra dhe fillimin e hetimeve për ta. Ata janë bashkë. Ju dini shumë mirë që ata sot, edhe tani, që po na shojnë, janë bashkë. Dhe unë ju siguroj që ne jemi bashkë për t'i bërë ata bashkë atje ku e kanë vendin të dyja palët. Ju siguroj për këtë. Të gjithë ju mund të keni shumë rezerva dhe shumë kritika legjitime edhe për qeverinë. Po një gjë vetëm jam i bindur që askush nga ju nuk e thot dot. Që në këto vite ju jeni tradhtuar. Që në këto vite ju nuk jeni respektuar dhe që në këto vite kushtet tuaja nuk janë përmirësuar. Edhe rroga juaj nuk është rritur. Edhe pse nuk mjafton. Asgjë nga ato nuk mjafton, dhe në fund fare që në këto vite ju keni parë mungesë, dëshire, angazhimi dhe vullneti nga ana ime dhe nga ana jonë për t'ju mbështetur fuqimisht dhe për ta bërë së bashku atë të cilën ju keni detyrë. Këtë nuk e thot dot asnjëri nga ju dhe këtë mund ta thonë ata që nuk e dinë, apo nuk duan ta dinë se çfarë sfide vështirë është kjo sfidë dhe çfarë lufte e madhe është e përditshmja juaj. Ndërkohë që të tjerët dalin dhe shkojnë punë, apo kërkojnë punë, puna juaj nuk është punë, është luftë. Dhe është një luftë në shërbim të vetë. Dhe unë jam shumë krenar që së bashku ne mund të japim atë dheut në këtë moment, në këtë fazë, me këtë paket dhe me aftësitë tuaja, atë që atë dheu kërkon prej kaq shumë vitesh. Fytyrën e pasër dhe dignitetin edhe në sytë e miqëve të partnerve ta ndërkombëtar. Ne nuk mund të alëm atë dheun ton që të shikohet nga tjerët me njollat që ja vën mbi fytyrë prej vitesh e vitesh të tëra, ata cilët do të ishin bashkë me ju, bashkë me ne, në rolin e prokurorëve dhe gjykatësve, po në fakt janë bashkë me kriminelët, dhe së bashku njollosin ne, njollosin atë dheun. Falë këti operacioni, ne do të mund të jemi krenar, që jemi sot bashk, do të mund të kujtojmë me shumë krenari këtë moment të punës sonë për bashkët, por do të mund të japim dhe të gjithë njerëzve të zakonshëm ti vëndi mesajin që nuk ka shansë që ata cilët deri më sot janë veshur me pushtetin informal të krimit dhe të korrupsionit në gjykata në prokurori, t'ua bëjnë ferë. Jetën e tyre atje në komunitet. Jetën e tyre atje në atë njësinë administrative, në atë bashkin, ku taksirati ja u sjell të kenë fqinjë, mostra tila. Jetën e tyre kur duhet të presin me zemrët ngrirë fëmijët që ju vinë pas i rësohet. Pse? Sepse kanë shkuar me shokët në për klubet e natës. Nëse u zgjata pak, shpresoj nuk ju kam zgjatur si zakonisht, dhe ju falenderoj shumë të gjithëve për gjithçka keni bërë, ju siguroj për të gjithë mbështetjen tonë, dhe ju uroj shumë sukses të gjithë antarëve të OFL-s, duke e mbyllur me lutjen që të kuptoni që ju keni ndorë të bëni një investim të madh dhe të shtoni kredit e larta, po që duhet të jenë edhe më të larta të policisë së shtetit, e mbi të gjitha të shtoni kredit e vendit tonë në sytë e njerëzve të vetë dhe në sytë e miqve tanë.
Faleminderit.